Hapur dhe me karton. Kush është pro kërkesës? Kush është pro kërkesës për heqjen nga rendi i ditës të pikës për zgjedhjen e Avokatit të Popullit? Kush është pro? Ju lutem, numëroni votat pro! Vota pro. 28 vota pro. Kush është kundër? 29 vota pro. 30. Si edhe dy? 30 vota pro. Kush është kundër? 77 vota kundër. 77 vota kundër. Kërkesa... Abstenim? Abstenim? Një abstenim? Jo. Një abstenim. Zoti Muçi, abstenim. Pra, me 77 vota kundër, 30 pro, një abstenim, kërkesa nuk miratohet. Mbetet në rendin e ditës projektvendimi “Për zgjedhjen e Avokatit të Popullit”. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelancë me ministrin e Turizmit, Kulturës dhe Sportit, zoti... Po, ke të drejtë. Ke të drejtë. Lidhur me pyetjen tuaj, zoti Shehaj, ndjesë për...